ka quajtur spion edhe i Serbisë edhe i Unmikut edhe i Euleksit nga Ladrovci. Ai akuzat e tij ka bazuar në një proces verbal të cilin e ka publikuar në emisionin e Republika, ku Zeka i kishte raportuar prokurorit Salustro për vendet e ndalimit nga ana e UÇK-s. Punimi i Milen Zekës me Salustron ku shpith për vendet e ndalimit nga ana e ushtarëve të UÇK-s ndaj personave. Burgje me fjalë. Pastaj me qitë Gurthemelin. Në Kosovë që do me investu, le të vjen unë ja. Kam jetu kohë gjatë jashtë, jam shkollu jashtë, prandaj ku më tha dhe në shkrem, une a di ku dalloj me Ramiz Ladrovcin, sepse unë një të gjutë uja, kam punu 16 vjetë televizionet ma prestigjose, ndërsa Ramizi ka kashagit kualit, a vëftën edhe ka je këthejra në vorën mënen, seriosisht e kam, tash nivelli kashagitjes me nivelin tama i bilis su dosht më mprek në qito gjona, dhe unë i kum hongër fore të këtyne, niko, po, foti malë që unë nuk kum fola, po këta me qëto metoda, tani ku morru në vesh, si të njëta gjona që mi kanë thonë mu për Batona Gjivën, për Berotin, për Jeta Gjorën, njëta gjona e më kanë thonë dhe atyne, për mu.